Hej, përshëndetje të gjithëve, uroj të jeni mirë dhe ju uroj një javë të mbarë. Gjithashtu dua t'ju falenderoj nga zemra për të gjitha komentet pozitive, për çdo like e çdo subscribe pozitiv në videot e mia. Sot do të përgatisim ca petulla të mbushura me mish ose byreçka tigani, quajini si të doni, bëhen shumë të shpeta dhe shumë të shijshme. Shpejt e shpejt fillojmë nga puna. Një tas të madh do të shtojmë një gotë me qumësht të vakët ose një gotë me kosë, ko të keni nga të dyja nuk prish punë. Një do të shtojmë një lukë kafe, kjo është luga çaj dhe luga e kafes, po jo atë regoj sepse ka zonja që më pyesin kush është se cila luge mes me i thonë ca dhe luge vogël. Do të shtojmë një lukë kafe me sod buke. E kash luk kafe rafshët. Tani do të shtojmë një vez. Shtojmë gjithashtu një luk çaj me fryrës keku. Dhe tani do të shtojmë një luk çaj me kryp. Do të shtojmë një luk çaj me maja. Të gjitha këto ja shtoj sepse ky nuk është brum që vjen, është brum i shpejtë dhe në këtë mënyrë bëhet vërtet shumë po shumë i shijshëm. Unë e përdor në mënyra të ndryshme këtë lloj brumi. Tani do fillojmë të rrahim vezën dhe të bëjmë një masë homogjene. Gjithashtu dua t'ju kujtoj, nëse jeni të rinj në kanalin tim, mos harroni të bëni subscribe dhe të shtypni butonin e zilet, kështu do të njoftoheni për çdo recetë të re. Tani fillojmë formojmë brumin duke shtuar miellin me gota, nuk ka nevojë të përdorim peshore sepse është një recetë që bëhet shumë lehtë, madje edhe pa e matur fare me gota, sa bëhet një brum pak sa i fortë, jo shumë. Do më thënë sa mblitet brumi shtoni mirë, gjithsesi për saktësi unë po e mas me gota për ju, kjo është gota e parë. Tani do të shtojmë gotën e dytë. Jemi tek gota e tretë e miellit, vazhdojmë. E shtojmë dhe formojmë brumin. Tani brumin e kemi gati. Shikoni, është brum disi i fortë. Do i ngjeshim mirë për rreth 5 minuta. Tani brumin do e lëmë pushimin, do të paktën një 15 minuta pushim, por në ndërkohë do merremi me mbushjen, kështu që edhe brumi bën kohën e pushimit, ne bëjmë mbushjen. Këtu kam afërsisht 200 gram mish viçi të grirë, mund të përdorni edhe mish tjetër, mjafton që të jetë mish i grirë dhe do fillojmë të përgatisim mbushjen. Tani kemi një qep mesatare, do e grim sa më imë. Tani do e grim qepën sa më imët. Unë po lotoj ndërkohë, po e qaj me lotë këtë qepën. E bashkojmë qepën me mishin e grirë. Shtojmë një luk çaj kryp. Tani një tufë e vogël majdanoz, jo shumë majdanoz. Do e grimi imët edhe këtë. Do e shtojmë edhe majdanozin të këtasi. Do shtojmë edhe pak piper të cilë që unë sapo e kam bluar. Do e përzije mirë e mirë dhe mishi. Do të marinohet bashk me qepën, do e lëmë edhe pushim dhe nuk ka nevoj. I bëm atë kaordisjen dhe skuqen e famshme që ne i bëm zakonisht kësaj mbushje, sepse mishi dhe qepa bëhen kur ne do të bëm skuqen e byreçkave apo petullave. Mishin po e lë pushim, por në frigorifer, sepse tani është shumë vap. Edhe brumi e ka bërë kohën e pushimit.
E ndajmë brumin në pjesë të vogla. E ndajmë në 8 pjesë të vogla dhe do formojmë kulaçka. Japim formën dhe i punojmë mirë me duar. Ja kështu. Me radhë me të gjithë pjesët e tjera të brumit. Tani të gjithave pjesëve të brumit i kam dhënë formën, do i largojmë nga këtu dhe do fillojmë të hapim pecë të vogla, pak më shumë se një pëllëmb. I spërkatim shumë pak me mirë dhe fillojmë të hapim petën. Tani nuk ka nevojë ta hapim më. Është një petë, pak a shumë një pëllëmb, pak më shumë se një pëllëmb ndoshta. Ne do të bëjmë mbushjen me mishin. Nuk do të shtojmë shumë mish, por do hapim në një shtres të hollë, kështu mbi këtë petën tonë që kemi bërë. Tani do të bëjmë mbyllje. Mbyllim pak pjesët anësore me një pirun. Dhe kështu i kemi gati. Të njëjtën gjë do të bëjmë me gjithë pjesët e brumit me radhë. Dhe pastaj të tregoje edhe për skuqe. Tani jemi gati për skuqe, kam vënë tiganin, duhet një tigan me vaj të bollshëm, i ngrohur mirë, do i skuqim në zjarr mesatar. Tani fillojmë i skuqim një nga një. Vazhdojmë i skuqim të gjitha një nga një. Dhe tani betullat apo bëreçkat e tiganit janë gati. Kanë dalë të buta si pambuk, nuk marrin asë një pikë vaj. Ju këshilloj shumë t'i provoni, ju bëftë të mirë nëse i provoni dhe mos harroni të bëni subscribe e të shtypni butonin e ziles, kështu do të njoftoheni për çdo recetë të re, kjo qepa brenda mbetet krokante, mishi bëhet sa duhet, por gjithsesi duhet keni kujdes, ta shtroni në një shtres të hollë dhe ti skuqni me nga dalë. Mua më pëlqen shumë ta shoqëroj me këtë salcën, sweet chili që vjen në ëmbël dhe pak pikante. Shihemi në video në radhës dhe faleminderit që ndoqët videon time deri në fund.